Përshëndetje të nderuar miq, si çdo të ende ne jemi këtu, po jemi inkuadruar në zyrën e punës, duket se ka zhvillime të tjera. Në fakt juve zotë qytetar, për çfarë jeni këtu? Un jam Vincent Marzone, jam sapo liruar për nga burgu për shpenzim të institucionit. Jam në shërbimin e provës dhe erdha të bëj një aplikim për punë. Aplikova për pozicionin e presidentit të Republikës, pasi dëgjova se s'ka kandidatura sepse duan profesionistë. Pra ju jeni profesionist për presidentin? Jam profesionist, qikoj që jam profesionist. Avokat, në fakt, më habitë edhe prania juaj, dhe të thënë për kra. Unë jam avokati Gentit, se sa për nëzorëm nga burgu, në shërbim prove, dhe i duhet një punë e mirë. Dhe keni mënduar president të Republikës? Me që dështuan dy raunde dhe tha që s'kemi kandidatura dhe se duhet profesionist, mendova që Genti... Për çka ka bërë Genti konkretisht? Genti s'ka bërë ne gjithë madhe, këton dalgët e jetës, dalgët e rinis, quan drejt trafikimit, shfrytëzimit të prostitucionit, më këton në ne gjithë madhe. Nuk është se ka vjetë drita për shumë. Ah, okej. Okay. Juve nuk keni lidhje me këta zotëri? Jo, unë jam Ardit Zeneli dhe unë jam e shërbim, po kandidova për president, aplikuan në sakë. Për gjërat vogla kemi qenë ne, për magazin droge. Edhe ju për president të Republikës? Po pa tjetër, normalisht që si që pa dhe vjetë kandidati para me edhe i që kam shumë të unë. A i është për prostitucion, ju për droge? Pa tjetër, unë jam profesionist. Ah, okej. Okay. Ja pra, i bënd thire dhe parlamentit. Faleminderit për intervistat, ishin ekskluzive. Pra, i bënd thire edhe parlamentit Shqipërisë që raundi 2 do bëhet tani që mos dështoj. Kemi jo vetëm një kandidaturë, tani kemi dy kandidatura, të cilat shpallën vendet vakante nga zyra e punësimit, pra nuk ka vetëm vend pune bosh për pastruse, po themi, apo për bobinat e kombinati, por edhe për president në Republikës. Janë dy kandidaturat, vazhdoj procesi votimit, mos dështoj si round i parë, dhe t'jepet zgjidhje dhe t'zgjidhet presidenti Republikës. Nga unë Avlon Galaja, do shihemi në tjera intervista ekskluzive.